Mirë, përshëndetje zoti Kadriaj. Përshëndetje edhe për ju, hnem edhe të rishpërzve tuaj. Faleminderit shumë për kohën edhe për gatishmërinë. Fillimisht pra, çmimet e larta në Shqipëri, ashtu edhe siç është titulli, sipas jush janë realitet apo propagandë? Jo, nuk ka propaganda është një realitet dhe nuk është vetëm çmimet, po është edhe pjesa e mikpritjes dhe mos korrekcisë nga ona e prizve, si nga hotelet, si nga gjithandej, dhe të përfati jëtë mirë. Kjo është një loj praktike në vazhdimësi nga ona e prizve nga Shqipëria, por që ndoshta tani në fakt ka orë në këtë pikin që qytetarët e Kosovës e ka një mundësi që mund të kryjnë pushimet edhe vendet tjera, si rezultate liberalizimi, kështu që faj është 100% tek pjesa e Shqipërisë, si nga ona e qeverisë, si nga ona i bizneseve dhe gjithë atje, sepse seriozisht nuk kanë qenë as pak korrekt me pushusit kosovarë. Bilit do të angritë të qështët që edhe kërministri do të datë viteve të kaluara, po ashtu edhe bizneset dhe shumë opinionist atje paten filluar që gjaj se Shqipëria po kalen një stad më të lartë të rivjerës tyre dhe në fakt turistët kosovarë po mbesi diçka si turistë më të vafër, kështu që si pas logikës të tyre ne do të fokusohemi si Shqipëri si pas mendimi tyre, ashtu si që ndeklaruar, në klientel nga jashtë Balkanit, kështu që se rezultati i sjellës tyre tashtë është kështë para është, por kush do të përmirësohet dhe kush do të thirë mendje se është nga qeveria dhe gjitha. Edhe deklarimi i kryeministit vlerësoj që është një farë mënyrë për të shfaqësuar, por edhe kryeministri aktual zoti Rama thotë me ato e ka bërë që çdo kundë shqiptar me këto trao që i ka qenë çdo rrugë që ndërton tenton mja vendosni kësi me një farë si pas perceptimit tim. Ta çdo rrugë që ndërtohet në Shqipëri, me një farë mënyre ne do t'i ambëlojmë kostet si qytetarë të Kosovës. Po, ndërtet e tjera është pra, Rama tha që kushdo që paraqet të tillë është e ulët, që ka rënë numri i turistëve të Kosovës, madje tha që është rrit për 25% për dallim nga viti i kaluar. Nuk qëndran kjo nga ona kryeministrit, e kuptoj që ai duhet me qenë subjektiv, është shumë normale, por videot flasin gjithandej e Shqipërisë, dhe dhe të ka njerëz dhe që atje kanë biznes dhe në fakt nuk janë të ndarë të knashen që ata fajnë lënë në vetën e parë, por du të akim qarë që nuk po flasë më të ndëgjuar, por më ata që kam parë edhe kitë vetë që kam qenë në pushimin e Shqipëri, kam kaluar jashtë zakonisht keshë me sillin e hotelit atje, pra ata vetëm mikpriti nuk kanë të shohen jo si turist, por me një fanyre një loj sili tyre glabruse, mashtruse, pra vetëm korekci nuk kanë. Por shumë kush që e ka pak a shumë që të naracion për që është jene turizmë në Shqipëri, po e paracet pra si dëm, që, ose si të ndezë për ta dëmtuar Shqipërin e për të quar turistët vendet tjera. Ne si Kosovarë, si Shqiptarët Kosovës, si Qytetarët Kosovës, e kemi dëshmuar që ne kemi pas në interesim të tikrym pushime në Shqipëri, por gjitha jo gatishmëria dhe gjitha jo lojalitet jo në ndaj Shqipërisë të diçka shumë e mirë, shumë normale, fakt ne na u këthen të vazhdo me shë bumerang, sikur se ne këta i kemi të sigur si turistë dhe ne lozë me ta si donë, dhe as pak nuk kanë qenë mitësorë, unë thash, me përvojë edhe në personali flasë që as pak nuk kanë korekcija ta ndaj pushusit edhe ndaj musafirve edhe në brenda hotelit, dhe të ti shkonë si musafir aty ashtë është kësilja lire eftat, po me një fanyre i një ruse që të ke fundit ne përshkojmë bën pushime dhe rekreacion, nuk kemë nevoj ne të jargjojmë ato pak kursime dhe të shkojmë një fanyre të kalume ato ditë keshë. Dhe ne kemë nevoj me kalume mirë, jo keshë. Kjo është mësë normal. Edhe
Dhe në fakt klientela mbahet do thot me atë pjesën e sjelljes, mirësjelljes, mikpritjes, por këta në këtë rritim jo më thonë zero, po e nën zero do thot pritja nga ona e Shqipërisë në përgjithësi. Dhe si pas jush, pra disa prej atyre që janë thënë gjatë atyre ditëve në këtë debatin për turizmin Shqipëri qëndrojnë pra si pas. Kjo është më se vërtetë dhe mjafton me Lëviz. Unë kam qenë njëtin hotel, njëtin vend, dhe tëtë ka posë duke shumë rënje me nivelin e turizve. Por, në aspektin ekonomik, qëfar mund të thotë kjo edhe për Kosovën, basë edhe për Shqiplinë, më thekës veçanë, sepse atje shkojnë paret, por si të qovë mund të prejkë në një forum ose tjetër, sepse ka bizneset Kosovës që operojnë gjatë sezonës në bregdetin shqiptarë. Po këtë nejmë në ekonomin e tregut dhe edhe bizneset e Kosovës që përnojnë në Shqipëri. Po dhe Shqipëria du t'i thrasin mendje sepse klientela, kjo logik e sjedhës dhe klientelës nuk funksionan në ekonomin e tregut. Kështë që do dhe të klientela dhe turistet levizën aty ku kanë mikpritin me të mire dhe aqë më shumë nivelli i shërbimit me shpenzimet që edhe me kostën që banë atje dhe dhe është larmi, dhe dhe asë për afërmi së janë. Kështë që ndikimi ekonomik të Shqipëria më një fanyrën nuk më vje edhe fort kesë, sëpse është një diçka që ata në fakte është do të ndryshojnë qasi. Kështë që na nuk do të me pa tjetër të jambojmë gjallë ekonominë atyre, pësa ata mund të bije ekonomija orë diçka që ata do të kënë dhe të të qasin ekonomisë të tregut, sjelljes, mirësjelljes, mikpritjes. Ta i kanë mës të përsëris jo zero, po nën zero i kanë. Mirë, atër faleminderit shumë, zotë Kadria, i përkohën dhe përgati shmërinë. Mirë pa shumë, punë barë. Faleminderit shumë, ishim drejt për drejt mbra me ekonomistin Mustaf Kadria i për të debatin e ditëve të fundit për turizmin në Shqipëri, se të qovë me këtë dhe shënë në fundi raportit.